Tani, edhe me përmend një rast tjetër, për shembull, ka lutë Ukraina dhe kundër Shqipërisë në Tiranë. Kërkosh e patë ju, ta me qënë e më fanë si Arsenalit, me përmend e Zinchenko, edhe a gollin e parë, ma pak i dhimë shumë për mu. Së më dhimë të shumë, për kur e jep një lejtarë që e ki në ekip tonin, e shepa këmë ndryshë, për kur e ndjerë një mishën, ja dedikon golin nimi ditëve të luftës në Ukrajinë, okay. Për të shka tjetër, për dhe Ukrajina mundët më përbal me situata që dalin fansa tojnë Ukrajina është Rusi. Ta ne këta djemë ju në lodhën prej këti presionit publiku, të shumë e vërtet. Jo. Nuk është tashtë, ju në të upërcjel prej fillimit, ka përshkojnë situata të përsërit, ju na kanë mujtë më lodhë dhe është një parë momenti kur bjen një pikë. Kjo fatkeqësisht ndodhi me Rumani, fatkeqësisht, sepse unë e kam përcjellën morë veprime gjatë gjithë javës që mos me preventu, mos me ndodhi shka. Por ndodhi fatkeqësisht minutën e fundit. Amiri është super djallë, është lideri merituar në atë ekip, të reprezentacionit tonë, edhe sigurisht... Një nuk me dhoni që duhet t'i ishet shiriti kapitenit. Atër është që ju. Dëgjon, nuk. Për shkak deklarashtë. Kjo është një moment i fështirë që ka sjell vendime aty për aty, por kur nuk ju nënshtrosh kërkesave të organave zyrtare të UEFA-s, unë për këtëna ta i mendimi që ka do të me bo. Na Bukureshtin e këna rrugë që këna pas kërë e qytetë të rilindazve tonë. Edhe kjo politika... Asdrenit, po. Kjo politika jonë, e ka përthy Bukureshtin si qendër të armiqësis, në vend që sporti me përthy në raportet të miqësis, edhe ka shumë politikanë që do të me përmenë, gjallë dhe të vdekon, që kam punu, janë të punu shumë që me thy këtë raport të Rumanis, në raport me Kosovën, që për një ndeshë e rënohet gjithë shka. Sepse është kryu raportit ashtë, Borrelli ka pas një mandat në Komision Evropian, edhe kryu ambienti armiqësor për Spanjen, për shkak të Borrellit. Lajçaku për një mandat tjetër, kryu raporti armiqësor me Slovakinë për shkak një autoritet i tjerë. Në vend që mi përkthy në avantazh raportet edhe me punu me këta njerëz, edhe sportin me shfrytëzu edhe kulturën, për me ndërhyrje punë edhe marrëdhënie, na po i shfrytëzojmë, po vje keq në thojza, për me i vazhdu, me i ndërtu këto raporte armiqësore, edhe me thellu edhe ma shumë. A ka për mirë ose jo Kurti që shkoj edhe mbështetit si kryeministri? Kurti është me shku para lojës. Jo, pas lojës që shkoj. Keq, pse po shkojnë, që ka me thonë mas lojës, që ka me thonë mas lojës? Që një mbështetje. Për çka? Mbështetje që i nga bërë një vendim. Aja është problemi tyre, se federata është i dojnë. Pas të avim të politizimin. Pse na duhet kur të fitojnë me shku me ju me festumet, ha? Mi a mor pak fitore. Edhe kur kanë fitu, ju kanë yjë nga për zhveshtore. Po, është e vërtet, ka ndodhë të kaliorëm, po. Edhe kur humbin, nuk mirësh me ta, kur kanë situata të ronë, ata i zhidhin vetë, unë mendoj që mështetja ma më dhe për reprezentacionin është që ata në vendin e dyte nga në rujtë edhe me këtë rezultat. Po, përshkruan Afrim Tovërlani, miku...